Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash ash rajim Bismillahirrahmanirrahim r-Rahman mm r Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendarime dhe lafdrimet i takojnë në vetëm Allahot fë shqiplot. Ata falendarojmë për i ti fali dhe ndim kërkojmë. Ndërsa për shëndajtje tona janë për Muhammedin alaihi salatu wa salamu familjen, shokët dhe të gjithë ata të cilët e pasojnë në rrugën e tij gjer në amshëm. Rëndësia e të folurit për gratë e pejgamberit alayhi salatu vesselam është tejet e madhe. Kjo për faktin se i jeta e tyre ndërlidhet edhe me një pjesë të madhe të fesë. Sidomos për atë që njihet se e drejta familjare, pra për gjërat që gratë e pejgamberit alayhi salatu wassalam na i transmetojnë dhe na i sjellin në nga ajo që kanë përjetuar me Muhammedin alayhi salatu wassalam se bashkëshort, se prind, se se kujdestar. Po kështu rëndësia e të folurit për gratë e pejgamberit alayhi salatu wassalam vjen edhe nga një aspekt tjetër nga i se ato janë edhe si model, janë si shembul që muslimanët duhet pasuar. Pra, nga të Saram, veçanti, në gratë e pejamberit, alejhi salatu vë sëram, e në veçan ti në ajshën radiallahu te ala anha, për cilën edhe do të flasim, motrat muslimane, kanë shembulin e një personalitetit të fuqishëm, e një gruaje muslimane të kompletuar e cila me mundin dhe aktivitetin e saj jo vetëm brenda shtëpisë, por ka arritur që edhe jashtë saj në shoqëri të ndikoj për të mirë. Pra, sot do të flasim për Aishën radhiyallahu ta'ala anha, për gruan e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe vajzën e shokut të tij Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhum. Aisha, që në start është njëra për i grave më të vequara të këti ju Ose thënë më mirë, bën pjesë në kuadrë të katër grave që për gjatë gjithë historisë e njërzimit janë shquar dhe janë daluar për i grave tjera. Pegambere, Alehi Saratu Asaram, si që transmitoni ma më buhariju në sahihun e ti, përmenë se njërzë cilët kanë qenë kompletuar pra personalitetet të mdha të fuqishme, nga e kaluara ka patur shumë shumë burra janë dalluar qoftë në fusha të dijes apo edhe në fusha në fusha të tjera por prej grave janë veçuar katra prej tyre është nëna e Isait alayhi salam Mariamja është Asia gruaja e faraonit është gruaja e pejgamberit e sa Khadijja dhe është Aisha radhiyallahu taala anha për të cilën thot pejgamberi alayhi salatu wassalam wa fadlu Aisha ta ala nisa ka fadlu thariide dhe vlera e Aishës ndaj grave të tjera është sigur se vlera e Theridit një lloj ushqimi i dalluar ndaj të gjitha ushqimeve të tjera. Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka qenë jo vetëm grua e përzedhur në mesin e grave të tjera, por ka qenë edhe e, një njeri të cilin pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka dhëshur absolutisht më së shumti. Në një rast, njëri nga shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, Amr ibn al-As, rrafën se dhe sa ishin duke u bërë për përgatitje për, për betejën e dhatu selasel, kishte shkuar dhe kishte pyetur pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ayyun nasi ahabbu ilayk? oj dërguar i Zotit, cili njeri është më i dashur e të këti? Ta pegambere Alehi Salatu wa Aisha. Pas e pyti amri pra për nga burat, kush është më i dashur e të këti? Tha është baba i saj e buha, e bubekri. Pra Aisha dhe baba i saj e bubekri radiallahu ta'ala anhume, kanë qenë njerëzit që pegambere Alehi Salatu wa i ka dashur, i ka dashur mësë shumë të por jo vetëm tek njerëzit, jo vetëm tek pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë dashur dhe respektuar. Aisha ka qenë e tillë e respektuar ndoshta edhe më shumë edhe në qiell ka qenë e respektuar dhe e nderuar dhe e dashur edhe tek meleket e Allahut xhallahu ala. Me një rast si transmetohet pejgamberi alayhi salatu wassalam i është drejtuar Aisha me këtë fjalë Ja Aisha, hadha Gjibril ju kri u kisë selam, tha oj ajshë, këto me ne në mesin ton, është edhe Gjibrili, i cili po të dërgon, po të jep selam, ajshë radiallahu ta'ala anha tha, fa kultu wa alejhi selam, wa rahmetullahi, wa barakatu, të ra ma la aram. Ja këthej selamin dhe i tha pejgamberit alejhi sratu selam, se te eshe atët që unë nuk eshe, pra unë edhe pse nuk po e sho Gjibrilin po po i dërgoj përshëndetjet, përshëndetet e mia. Natyrisht se e, kjo lidhje, kjo dashuri e, e, reciproke nuk është krejt e rastësishme, për arsye se dashuria e Gjibrilit apo lidhja e besimtarëve me përgjithësi me Gjibrilin alayhis salam është lidhje lidhje e madhe, siç është përmend edhe në Kur'an edhe edhe në hadith. Aisha radiallahu ta'ala anha po kështon ka qenë e, e përgzuar me gjenet. Pra vlera e saj, rëndësia e saj, shihet edhe nga këj prizm, nga këj këndë vështrim. Se Allahu Gjellë ala duke qenë këtë botë dhe në thot e përgzam me gjenet. E sigurisht se këj përgzim, këj besharet vjen edhe e, në sajt raporteve që i ka patur me pejgamberin a.s. salatu wa sram për arsye se një grua e cila nuk ka raporte të mira me burrin e saj, një grua e cila e hidhron burrin e saj pa vend, pa nevojë, ajo nuk do të mund të, të shien, të aishen, ta ta shihën xhenetin. Dhe përderisa për Aishën radhiyallahu ta'ala anha ekziston ky përgjysmë, ekziston ky paralajmërim, do të thotë se edhe vet pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qen ka qen i me të në një rast pejgamberi alayhi salatu wassalam si qëndron në sunenën e Tirmidhiut ë citon fjalët e e Xhibrilit i cili duke folur për Aishën i thot hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah Aisha është gruaja jote në dynja dhe në ahiret. Pra, edhe në botën tjetër që nënkupton se do të jetë në xhenet me pejgamberën alayhis salatu wassalam po kështu kur të jemi tek vlera dhe rëndësia e Aishës si personalitet dhe vlera e saj si e veçuar e dalluar nga gratë tjera në fakt ne kemi rrëfime kemi transmetime edhe nga vet Aisha radiallahu taala anha e cila duke folur për veten e saj ose duke folur për ato veçoritë, për ato mirësitë për ato tiparet dhe karakteristikat me të cilat dallon nga gratë tjera, thot ndër tjera se un jam gruaja vetëm që kam qenë beqaresh, pra e vetëm një gra, gru për i gravet pejgamberi të arejë vë sëram, që kam qenë beqaresh, pasaj thëtë se pejgamberi arejë i vë sëram ka vdekur në preherin tim, pasaj thëtë se varri pejgamberit të arejë vë sëram është në shtëpin time, apo në, në dhomen time, Pastaj thot se un jam e, vajza e njeriu të shokut më të mirë të pejgamberit Aleyhisalatu Wassalimu e Abubekrit, dhe thot se me rastin e një shpifje që ishte përhapur për hapur e parajsën e te ala anha, Allahu Jelle Wala e shfaqsai atë atë nga nga qielli. Pra, kjo është e sa i përket në pikat shkurtra vlerës dhe rëndësisë së personalitetit të Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Ndërsa në vijim me lejnë Allahu Gjellu Ala, do të ndalimi edhe tek martese e saj me pejgamberin Alehi Salatu Vë Salam. Kjo për faktin se Aisha radiallahu ta'ala anha, kur është martuar me pejgamberin Alehi Salatu Vë Salam, ka qenë në një mosh relativisht të re. Dhe si për qudi, në atë kohë, atë bot, Alehi e, pejamere Alehi Salatu e Seram nuk është kritikuar, ose nuk është qërtuar, ose e, nuk janë dhënë vrejtje, përshkak se është martuar me një, e, me një femër të rejë. Por këtë si e kanë gjallur orientalistët që pas shekuj e shekuj të kaluar nga jetë e pejamere Alehi Salatu e Seram, kan ardhur me shpifjet të tilla Sakin se, se pejgamberi alayhi salatu wassalam është martuar e, me Aishën duke qenë ajo e, e mitur në fakt edhe shkenca ka vërtetuar se puna nuk qëndron kështon por e rëndësishme kur të jemi ne te kjo është se pejgamberi alayhi salatu wassalam separe kur është martuar me Aishën ka qenë martuar edhe me gra tjera që nuk kupton se nuk është bërë për motive epshi, nuk ka qenë nxitur nga nga efshi për ta bërë një gjë tillë Por se pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe për Aishën, edhe për gra të tjera, çdo herë e ka lidhur, do të thotë, martesën me një situashmë, me një qëllim shumë human, me një me një qëllim ose objektiv, prapa së cilës ka qëndruar kjo kjo martesë. Është martuar me Aishën radhiyallahu anha për të forcuar lidhjet e tij me Ebubekrin radhiyallahu anhu po kështu është martuar me Hafsan për të për, të forcuar lidhjet e tij me baban e saj, pra me omeren radhiyallahu radhiyallahu anhum. E po kështu pejgamberi alayhi salatu wasalam me të gjitha gratë që kanë qenë martuar me to ka patur do të thotë një një qëllim të tillë. Në disa raste pejgamberi alayhi salatu wasalam është martuar për shkak se uh, uh, kanë mbetur gratë të veja, dhe nuk ka patur kusht kujdeset për tonë. Në disa raste, pejgamberi alayhi salatu wassalam është martuar për qëllime politike, për shembull rasti i martesës me me Safijen, e cila më parë ka qenë çifute dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam nëpërmjet saj ka tentuar që të krijojë një afërsi me çifotët, që ata të jenë, do në thotë, më të afert me islamin, që në përmjet kësaj lidhje, kësaj miqasie me pejgamberin, Arehi Salatu Asaram, ata të afrohen islamit dhe të pranojnë, të pranojnë islamin. Po kështu edhe në rast të tjera, ka ndodhur që ndo një grua prej grave muslimanem, është prej kur nga ndo një rast, për shambull, e, si që kemi, e, e, rastin e njerës prej grave të pegamberit, alayhi salatu wassalam që burri i saj kishte ndruar fen është fjala për o muhabiben burri i saj Abdullahu kishte kaluar në krishterizëm dhe e, në atë moment që ai ka ndruar fen është prishur edhe kurorzimi ndërmjet tyre andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam për ta forcuar atë për ta ngushëlluar atë për të mos kuptuar se ajo tashmë ka mbetur pa përkujdesje, pejgamberi alayhi salatu wassalam që martuar me me të. E në raste të tjera pejgamberi alayhi salatu wassalam është martuar për ta demonstruar praktikisht ndonjë prej parimeve fetare. Për shembull, tek arabët ka qenë një orë çështja e birsimit, pra e e e marrjes së fëmijëve se si, e, si të e tyre që më pas edhe i kanë trashëguar, E kjo gjë në Islam është ndaluar. Andaj pejgamberi alayhi salatu është urdhëruar nga Allahu xhallahu ala me, me gjithë atë vështirësinë që që kishte pejgamberi alayhi salatu për shkak se mendonte se njerëzit do të flesnin për të ose njerëzit do ta etiketonin, do ta akuzonin për diç, pejgamberi alayhi salatu me urdhër të Allahut xhallahu ala u martua u uh, martua me njërin prej prej uh, grave të tij me Zejneben. Pra, kjo ka qenë thjesht sa për ta demonstruar praktikisht se një gjë e tillë për dallim nga e kaluara ose për dallim nga nga tradita e idhëtarëve, pra një gjë e tillë ndalohet në Islam, ndalohet birsimi dhe pejgamberi sa për ta dëshmuar praktikisht kundërtën e asaj që ka qenë traditë tek idhujtarët, të cilët nuk martoheshin me vajzat e shkurrëzuara të bijve të tyre të adoptuar. Pejgamberi sa u martua me me Zainebën, pra për të dëshmuar të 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 kundërtën. Por kur tjemi të jemi te Ka'shia radhiyallahu ta'ala anham, ekziston edhe një çështje tjetër që ia vlen të, të përmendet dhe të diskutohet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam me Aishën ishte martuar për shkak se Allahu xhallahu ala e kishte urdhëruar me një gjë të tillë. Në një hadith që ne transmetojmë Buhari, Muslimi dhe të tjerë, pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka thënë Aishës, "Araituki fil manami thalatha layal." Të kam parë në ëndër për trinet me radhë. Gja e bihel melek fi khërkatin min haririn, fa jekul hadhihi imra etuk, fa akshifu an wajhik fa idha anta fi të kam par në ëndër për plot trinet më ka ardhur me leku fi sërkët i haririn apo kërkët i haririn në jetë transmitim në një copë pëlhure në cilën ishte fotografia, pamja, imajë e dhe më thashtë me leku hadhihi imra e kjo është gruaja jote nërsa on e shpalosja atë pëlhur, kur ja ajshe e shehja fytyrën tënde. Pra, është martuar me Aisha radiallahu ta'ala anha, për shkak se Allahu xhallahu ala ka urdhëruar dhe siç e dini ëndrat e pejgamberëve janë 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 shpallje. Aisha radiallahu ta'ala anha është e rëndësishme për të studiuar jeta dhe personaliteti i saj, edhe për faktin se ajo vjen se si një grua e kompletuar mu ashtu si që pegamber Arehi Sëratë vë Sëram e përshkroj në hadithin se ne, ne e, përmendëm, e përmendëm edhe më herët Ka qenë e shquar për virtyte të shumëta, për t'i pare fetare të lavduarat të shumëta. Ka qenë një prej e cila ka rritur që të kompletoj diturin, që të grumbulloj diturin, devot shmërin, dhe dhe xhelozin për fen Allahut xhelo ala. Përmendën raste të shumta të cilat kanë të bëjnë me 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 Aisha radhiyallahu taala anha. Përmendën raste tepër mbresëlënse, raste impresionuese nga jeta e saj që mendoj se çdo motër muslimane duhet duhet të ketë parasysh për të ndërtuar edhe personalitetin e saj Të pikrisht mbi këto vlera ose mbi këto mbi këto virtyte. Aisha radhiyallahu taala anha në radhë të parë, me gjithë faktin se ishte gruaja pe e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ishte gruaja që në një farforme formë edhe siç përmendëm më parë u përgëzua me xhennet. Pra frika e saj nga dënimi i Allahut xhallahu ala, frika e saj nga ndëshkimi i Allahut xhallahu ala ishte teje e madhe. Kjo ka qenë tradit edhe e të parve tanë, e serefit, cilët me gjithë ato veprat shumë të që kanë bërë, me gjithë adhurimin, me gjithë ibadetin, me gjithë lutjet që kanë bërë, prap je kanë patur frikën Allahut gjëllë vë ala. E këtë në rastin e Aisha vëdi Allahut e anha, më së mirë i dëshman edhe rasti kur Aisha i anha ishte sëmur dhe ishte shtrirë në shtratin e vdekjes vjen Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, i cili e ngushëllon Aishën duke thënë se ka qenë gruaja e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka qenë e përgëzuar me xhenet ka qen një grua të cilën Allahu xhallahu ala me Kur'an prej qiellit e ka shfaqur nga ato akuza që janë në vesh ndërsa Aisha radhiyallahu taala anha heshte. më pas vjen Ibn Zubere i cili i rrëfën thotë se ishte më herët Ibn Abbasi e mi tha disa fjalë, disa lavdata që nuk do të doja t'i ndajja. Wallahi do të kisha patur dëshirë Aisha radhiyallahu anha thot që kisha qenë e harruar çamati. Pra me gjithë adhurimin, me gjithë lutjet që ka bërë, pra pa Aisha radhiyallahu taala anha ka frik për dal para Allahut xhallahu alam dhe do të dëshironte që mos kishte ekzistuar fare, vetëm e vetëm që të mos dilë të për Allahut gjëllë ala për të dhënë për të dhën logari. Aisha duke u bazuar në dijen e saj, duke u bazuar në përgaditjen e saj shpirtërore dhe fetare, ishte një grua e cila ishte shumë xheloze për fein Allahut xhallahu alam. Nuk mund ta duronte, nuk mund ta përballonte ndonjë rast, kur çoft uh, edhe i thjesht ndonjë prej parimeve të Allahut apo traditës së pejgamberit Aresa atu sa më shkilej e ajo të mos reagonte. Reagonte edhe në ato raste kur shehte ndonjë motor musliman e cila uh, vishej në atë formë qysh e, uh, ose çfarë nuk përkon me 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 parimet fetare. Si transmetohet një grua derisa Aisha radhiyallahu taala ana ishte në shtëpi kishte hyrë me një hijab të të dukshëm, kështë e hyrë në nëzot me një mbulez, jonë përputhje me, me, me parimet fetare. Aisha radiallahu anha, si gjelozën dhe i fesë sa Allah, si një gruja cila nuk mund tolerant të shkeljen e parimeve, kur anore shkeljen e parimeve të fesë, e kështë e marë atë hijab, ja kështë e shqyra sa i gruja, nërsa më pas, ja kështë e siel një hijab në përputhje me, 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 me traditën fetare. Pra, thjeshtë, që është ka qene të tradit e të parve tëmë, tradit e pejgamberit, arehi, sërat, vësëram, që uh, janë dirë shumë gjeloz, ose janë hithruar, kur kanë parë se ndonjë prej parimeve të Allah të gjelle vëala, apo ndonjë prej parimeve të, uh, ndonjë, ndonjë pjesë të traditës e se pejgamberit, arehi, sërat, vësëram, është shkel, apo është anashkaluar, apo është neglizhuarëm. Aisha radiallahu ta'ala anha ka qenë shquar dhe ka qenë ikon dhe do të mbetet e til uh, për gjitha uh, grat sa i përket adhurimet. Ka qenë një grua, një gruja cila është përkushtuar në maksimum për Allahun gjellë Ka falë namaz, ka gjëruar, ka ledzuar Kur'an, uh, do në thotë ka qenë një gruja thjeshtet cila kësaj sfere ose këtij aspektin i ka kushtuar rëndësi të madhe. Ëh siç transmeton Qasim ibn Muhammad ibn Abu Bakr, thotë se e kam patur tradit që Aisha radhiyallahu taala anha në ndërkohë ta vizitoi. Të kaloi pranë shtëpisë së saj dhe t'i jap selam. Kështu ndodhi një ditë, kalova mirë pa po Aisha radhiyallahu taala anha ishte në namaz. <coughs> ishte në namaz dhe e dëgjova të kledzën një ajet kuranor, anor, thëmën Allahu alejna wa uh, waqana azab adhabe sëmum, Allahu u të regua bujar, u të regua i minë dajnesh dhe në rujti nga, nga ndëshkimi i ashpër, nga ndëshkimi i gjahnamit, e ledzën të këtë ajet kuranor, Aisha radiallahu ta ala anha, ndërsa qanë vazhdimisht, qanë të atësa, thëtë unë qëndrova kasimi rëfem, qëndrova për një kohë të adgjëjë, ta dëgjoj Aishën radiallahu taala anha. Mir po u mërzitën nga kjo. Pastaj shkova në treg kryva punë të cilat i kisha dhe u ktheva e gjeta prap Aishën në gjendje të tillë në namaz duke duke çajtur. Pra ka qenë dalluar për namazën e saj, ka qenë dalluar për përkushtimin e saj në në këtë aspekt. Po kështu Aisha radiallahu taala anha ka qenë e shquar edhe për modestinë e saj. Ne përmendëm pak më parë frikën e saj që kështë e prej Allah të alam, frikën e saj që kështë nga, nga ndërshkim ose nga frika se nuk, nuk ka përmbush gjitha detyrimet, gjitha obligimet, si që Allah të kërkën dhe si që Allah të dëshirëm, me gjithë Aisha radiallahu të ala anha, ishte një grua shumë më një grua që asë për momentin, më të vogël as për çastin më të vogël <coughs> nuk ishte edhe në pas dë Në fakt, Allahu Gjelle Walla i kishte edhe të mirat shumë tam, Allahu Gjelle Walla kishte bërë, kishte bërë shkashet që ajshem do të mund dëfrejhi me jetën e, e kësaj botem, por kjo kur nuk ka qenë preokupim i ajshës radiallahu ta'ala anha. Në ndërko, i venin të mirat shumë ta, i venin sasit në mdhat holash, sasit në mdhat parash, Por kjo asë njëherë ashën radiallahu ta'ala anha nuk e mashtëron. Të me një rast, Ibn Zubejri ja kështë e dërguar ashës radiallahu ta'ala anha plot një qëndë dinarë, nërsa ashëja filloj që ato para të shpëndanë. Këtë ditë kështë rastis që ashëja radiallahu ta'ala anha të ishte agjerushëm dhe në mbrëmje pasi që shpëndau gjitha të holat pra shpëndau plot një qëndë dinarë, në mbrëmje kur erdhi koha për të bërë iftar, për të ngrënë iftarin, kërkoi nga shërbëtori i saj që të sillte diçka për të ngrënë. Shërbëtoria i tha, sikur nga, nga, këta 100 mijë dinar, të kishin ndarë vetëm një dinar që të kishin patur mundsi sonte këtë iftar ta banim pak më ndryshe se sa iftarët e kaluara. Aisha radiallahu ta'ala anha shpëndante këto holë, të to, të holë, këto para, ndërsa dhomën e saj, shtëpinë e saj, ku banante, e kishte vetëm me orendinë se mund t'i quajmë kështu nëse ka patur në atë kohë me orendi të vjetra. Pra thjesht nuk ishte e dhën pas dënjas dhe nuk i interesonte as pak dëfrimi dhe luksi dhe luksi i kësaj bote. Po kështu Aisha se ti pa shumë i shquar se veti shumë e shquar e dalluar në personalitetin e saj ka dhe diturinë Aisha radiallahu ta'ala anha si që e, është vlerësuar nga disa, po si që janë në disa konstatime, ka qenë gruaja që si kur gjitha gratë e pegamberit Arehi Satu Sëram, bashkarisht me gjitha gratë e dunjas, të e, dilin në një anë, ndërsa diturie Aishës në anën tjetër, do të amun të atëm. Logaritet ndër sahabet që kanë transmituar mësë shumë të hadithe, e, ka transmituar plëtë, 2210 hadithe nga pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe mjafton si vlerë, si nder, si respekt për të se është e pamundur sot në botë, në ummet që emri i saj të mozihet në gojë për të mirë gjatë ditës me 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 çindra e mira herë, pra sa herë që muslimanët përmendin diç nga tradita e pejgamberit alayhi salatu wassalam, sidomos nga ajo që ka të bëjë me ndarjen e trashëgimisë, është e pamundur që të mos i referohen, mos i referohen Aisha radhiyallahu taala anha, i referohen dhe i kthehen fjalëve të saj për arsye se janë kthyer edhe sahabët e mëdhenj është transmituar se në shumë rastem sahabët që kanë qenë prej prej më të mëdhenjve që janë llogaritur prej, prej sahabëve me ndikim e kanë konsultuar Aishën radhiyallahu ta'ala anha për hadithe për një për një huri të të shumtë. Po kështon Aisha radhiyallahu ta'ala anha do të mbetet për herë fresk në historinë e muslimanëve edhe për çndrimet e saj shumë të matura edhe për qëndrimet e saja, do në thotë që e shfaqin, e, e prezentojnë atës si një muslimane të devatshme, si një muslimane të sinqert, si një muslimane e cila e, preferan apo favorizan ahiretin në daj gjithë dhe gjëjem. Ajo që me të cilën ne dhe do të donim të përmbilnim këtë kët ligjerat për kita zime ajshën e djallahu të ala anha, ajo që në fund do të përmendim ka të bëj me e, dy prej momenteve shumë të rëndësishme në jetën e Aishës radhiyallahu taala anha e që kanë qenë e, dhe do të mbesim për herë se si, rastet e të arta ose se si, si argumente që vërtetojnë vlerën, që vërtetojnë rëndësinë që ka për muslimanët e, kjo grua e madhe, e, kjo nën e besimtarëve. Rasti i parë ka të bëjë me përzedhjen që asaj I, i është dhënë mundësia ndërmjet dunjas dhe ahiretit. Siç e dimë gjithë pejgamberi alayhi salatu wassalam me gjithë se ka qenë pejgamber, ka patur një vlerë, ka patur një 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 prestigj që askush absolutisht nuk e ka patur, me gjithë të pejgamberi alayhi salatu wassalam ka bërë një jetë modeste, një jetë ndoshta ekstreme modeste, pasi që pejgamberi alayhi salatu wassalam ka vuajtur nga mungesa edhe e gjërave e gjërave elementare. Kjo është tem tem në vete, mi po më po transmetohet në një rast që kur Omer radiallahu anhu kishte hyrë tek pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe kishte parë të shtrirë në një hasër dhe kishte parë se si shenjat vijat e hasës ishin vizatuar në, në, trupin e pejgamberit alayhi salatu wasallam kishte qarë ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasallam kishte thënë se kjo botë nuk është e caktuar për për ne, në fakt ne kemi zëdhur tek Allahu xhallahu alam. Dhe duke qenë këto kushte të vështira, Allahu xhallahu alaj kishte urdhëruar pejgamberin alayhi salatu që të bënte që gravet e tij të u mundsonte një gjë të tillë. Pra, që në fillim t'ua prezantonte se jeta me të nuk do të jetë e lehtë pasi

thua ju grave tua, se nëse ato e dëshirojnë jetën e kësaj bote, atër e janë që të dëfrejhenë, mërni nga, nga e kësaj bote, nga jetën, nga luksi kësaj bote, sa dëshironi, e më pasaj të ndahësh me tomë. Por, wa inkun tunde wa rasule hu, wa dërë fa inë në Allahë e addë delil muhsinati e gjërën adhima, minkun e gjërën e nëse ju e doni Allahun, e doni të dërguarin e ti, e doni ahiretin, atëherë dinë se Allahu xhallahu ala për grat e mira nga mesi juaj ka përgatitur shpërblim të madh në xhennet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ia lexoi Aishës këto ajete, ndërsa Aisha pa hezitim tha se un kam zëdur Allahun xhallahu ala dhe dërguarin e tij dhe se nuk kam nevojë të konsultohem me askë tjetër. Pra thjesht e ka thënë atë çfarë ka ndier në shpirtin e saj dhe kjo konsiderohet si një prej qendrimeve shumë shumë të matura, si një prej qendrimeve që vërtetojnë apo që paraqesin para nesh personalitetin e madh të Aishës radhiyallahu ta'ala anha, rast tjetër që vërteton apo flet për personalitetin e madh të, të kësaj nënë të besimtarëve është edhe rasti i, i shpifjes, asaj që njëhet se hadithatul if rasti shpifjes shpivjes ndaj Aishës radhiyallahu taala anha e cila uh, kalim të do të përmendim këtë rast uh, kishte marr pjesë në një rast me pejgamberin alayhi salatu wassalam uh, kur çe urdhruar hijabin dhe duke qenë se gjatë rrugës për kthim në Medinë uh, në vendbanimin e tyre Aisha për nevojat e saj ishte larguar prapë pak nga vendi në të cilin qëndronte pra në ato e, si lloj karrosash që janë bartur ishte larguar dhe i kishte i kishte humbur i kishte humbur një e, e, një lloj stolie të e kishte e duke qenë se njerëzit për shkak të hijabit pra kishte qenë tërësisht e mbuluar nuk e njehnin atë ishin larguar dhe Aisha kishte mbetur kishte mbetur e vetme e shoqëruar më pas me një nga shokët e pejgamberit Ali Sadu selam dhe njerëzit më pas do të thotë kishin filluar të akuzonin për moral, për nder, por Aisha radhiyallahu taala anha në këto momente që përjetonte një tmerr, që përjetonte një fer të vërtet, zakonisht përsëriste fjalën e Jakubit alayhi salatu wasalam të sabrun gjemil, wallahu lë al musta'an, ala ma të sifun, për durimi është, është mëj mirë dhe, dhe Allahu ne kemi mbrojtës, dhe kësisaj pra e, këto momente që konsiderohen si sprov shumë e si sprov shumë e madhe për ashen e djallahu të anha, ajo e, e shërën të apo e ngushlën të vetën me durim duke përkujtuar edhe raset e pegamerve, dhe e Allahu gjëllë ala në Kur'anin famlartë, e shpallë pafajsinë e saj, e shfaqsoi atë nga e, ajo që ishte mveshur pa dhe kështu para nesh do të thotë vjen Aisha si një grua me me virtyte të larta, si një muslimane, si një nënë e, e, e muslimanëve e cila meriton të jetë modele modele më i mirë dhe në fakt është modeli më i përkryer për të gjitha e, femrat muslimane. Elusallahu xhallahu ala që nderi muslimanëve tonë, nderi motrave dhe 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 grave tonë të jetë i i i shkëputur apo të jetë të pasoj nderin e këtyre grave të mëdha e këtyre personaliteteve. Allahu nelesh se Allah të na bashkojë në xhenetin e tij. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.